Sulmet kibernetike në Shqipëri kanë si synim që të minojnë besimin në demokraci. Ambasadori amerikane në Shqipëri, Yuri Kim, duke folur në forumin Qytetet Inteligjente, teksoi se SBA do të mbështesin Shqipëri në përballimin e këtyre sulmeve që ndikojnë direkt tek qytetarët. Rishtas në Shqipëri, siç e kemi parë muajt e fundit, disa keqdashës por përpiqen që të minojnë besimin në demokraci. Ku ju prishet qetësia qytetarve. SBA është këtu për të ndihmuar. Kemi ndihmuar për masat kibernetike. Për shkak të varësisë së qytetarve tek teknologjia të gjithë kemi nevojë që t'i mbajmë vendet tona të sigurta. Ne të gjithë e dimë që rreziqet janë atje jashtë. Duhet të sigurohemi që qytetet smart të projektohen në mënyrë efikase me mbrojtjen e të dhënave dhe shtete si Shqipëria duhet të kenë parasysh këto gjëra. Duhet të bëjmë kujdes me parandalimin e sulmeve kibernetike, BE po i asiston autoritetet për sulmet kibernetike. Institucionet tuaja duhet të hetojnë sulmet dhe të bëjnë transparencë. Edhe ambasadoria e Bashkimit Evropian në Shqipëri kërkoi institucioneve shqiptare që të hetojnë sa më parë sulmet kibernetike. To leave no citizen neighborhood. Duhet të sigurohemi që qytetet smart të projektohen në mënyrë efikase me mbrojtjen e të dhënave. Dhe shtete si Shqipëria duhet të kenë parasysh këto gjëra, duhet të bëjmë kujdes me parandalimin e sulmeve kibernetike, BE po i asiston autoritetet për sulmet kibernetike, institucionet tuaja duhet të hetojnë sulmet dhe të bëjnë transparencë. I pranishëm në këtë aktivitet, kryebashkiaku Erjon Veliaj, teksoi se tashmë në fokus janë investimet për teknologjinë. Sfida e dytë është digitalizimi, gjithashtu që na ekspozon neve. Patëm një bisedë shumë interesante në Washington, me të cilën kemi një partneritet dhe disa kryebashkiak dhe unë kemi shqetësimet tona që ky sulm kibernetik nga Irani, jo vetëm që është i ligë në kuptimin politik, por gjithashtu prish dhe ndërpret disa nga shërbimet tona. Nëse do t'ju bëja një prezantim juve që jeni investitor potencial, do të thosha që nga ky vit do të fillojmë kodimin që në klasën e parë. Forumi i Qytetet Inteligjente ka mbledhur në Tiranë lider të kompanive globale për teknologjinë, cilat do të diskutojnë zgjidhje inteligjente për shërbime të ndryshme, por njëkohësisht edhe mbrojtjen nga sulmet kibernetike. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.